që sot do të ketë sërish kushtet e ngjashme atmosferike, ke fjalën për kushtet atmosferike flasim. Po, kushtet ngjashme atmosferike, po. Tani, unë po flisja pak edhe me Nefailin, edhe sigurisht në të pjesë e Alpeve është kuptueshme që rreshtet e dëbores janë të shpeshta dhe për testineve, për katse, pra për testin e së dimrit, për shkak edhe të relievit apo nivelit të detit në cilin nivel deti ata qëndrojnë mbi sa metra. Ndërkohë, dua të pyes në rastin e Italisë, vazhdojnë ende të ketë, ka patur edhe për gjatë kësaj periudhe, pra sepse po flasim për këtë situatë që ka nisur përpara 2-3 ditësh. Pra po flasim Po. Të njëjtën mas dite ka qenë. Po, prandaj them 2-3 ditësh se sot është shtunë që ka nisur. Vazhdon ende të ketë rreshtet dëbore dhe vazhdon ende problem. Jo, shi borja po është shi. Është shi vetëm me teteo, domethënë që e përcakton që edhe sot do jetë problematik për kohën. E kuptoj. Do ketë shira e do ketë erë. Luan, një pyetje kam para se të vazhdosh që të t'jap fjalën, të pyes pak autoritetet policore apo të cilat sigurisht janë edhe në krye të situatave emergjente. E kanë përcaktuar si një situatë e jashtëzakonshme kjo në Itali apo është një situatë e cila vazhdimisht ka qenë e dukshme, por për shkak dhe të përfshirjes së disa njerëzve në këtë situatë kemi patur edhe humbje jetësh? Gjithmonë, domethënë nga marsi, prilli, po t'i vesh me në fund, kur këtyre kjo zakonisht ndodh në këto kambiamente, domethënë nga ndryshimi i kohës, nga ftohti në të nxehur, edhe gjithmonë marsi e prilli, unë do të them tyve një gjë që ne na ndodh shpesh edhe këtu ku jetoj unë, kur janë pashkët, gjithmonë ne s'kemi pasur ndonjëherë, domethënë diell kemi pasur një ditë përpara, ke pashkët edhe ke paskuetët, keni pas gjithmonë shi. Nuk e majmë me një, më duket, më thaj, po më thote një moshuar dje, më tha, Luan, vetëm për kur kemi qenë në pandemi, e kemi parë pashkët që nuk ka ranë shi. Ma gjithmonë ka qenë kjo kohë, do më thonë në atë tragedi që ka ndodhur në Veneto, o në Alpet e Francës, Zvicrës e gjithë, por gjithmonë koha ka ndryshuar. Këtë herë e ka bërë më tragjike sepse kanë rënë shumë shira nga që mendohet edhe nga që pritet. Por tragjedia gjithmonë ka pasur në këto kohë. Ka qenë një situatë ngjashme për gjatë kësaj periudhe, prandaj dhe doja të të pyesja nëse është konsideruar si jashtëzakonshme si situatë, apo një situatë e cila sigurisht ka qenë për shkak edhe të kushteve klimatike të cilat përsëriten vit pas viti në këtë zonë të Italisë. Ndërkohë, për klimat janë... Po, përfundoje. Gjithmonë, po këtë po të thoja që gjithmonë klima e marsi e prillit e ka pasur gjithmonë në çdo, domethënë në veriun e Italisë. Por këtë herë ka qenë shumë jashtëzakonshme, edhe ka rënë më shumë sa ç'duhet, domethënë, ka rënë shi nëse ka rënë për 2 ditë, ka rënë për 20, do të kishte bërë 20 herë shi që të bjerë me këtë kondicion që edhe fjumi, edhe lumi që ta thirrë ujin e ta çojnë në destinacion të mos ketë problematikë. Ka qenë intensitet i lartë. Ka qenë shumë i dendur, ka qenë me stuhira, ka qenë shumë problematik, edhe nuk kanë arritur ta kontrollojnë, sepse kushtet atmosferike nuk përcaktohen, nuk do të ishte rasti asun, është si puna e tërmetit. Dhe ashtu sikur se na tha dhe Luani pak sekonda më përpara, 1500 deri në 2000 familje janë të bllokuara për shkak të gjendjes kritike të shiut, sepse Italia duket që është goditur edhe nga bora, edhe nga shiu në këtë periudhë dhe ka bërë që edhe ketë probleme edhe me energjinë elektrike, edhe me bllokimin e rrugëve, dhe ashtu sikur se folën pak bashkë edhe me bllokimin e qytetarëve, paktën është bërë dhe thirrje që qytetarët të qëndrojnë brenda derisa situata të jetë më e qartë edhe më e përballueshme. Ndërkohë, Luan po na thoje pak më përpara që 3 persona kanë humbur jetën, 2 persona të së njëjtës familje, babë, birë dhe 1 person tjetër. Këta kanë qenë në vendngjarje si vullnetar pjesë e ekipit të shpëtimit, apo kanë dalë në mënyrë vullnetare për të ndihmuar? Vullnetar në ndihmë për këta njerëzit që kishin dëshirën e madhe që të bënin ajo, po ku këta me makinën u morën nga një stuhi e madhe edhe nga një ujrat e morë dhe hudhën në lumë. Edhe nga aty, mas ne kanë gjetur vdekjen babë birë edhe një zotëri tjetër që kishte po të njëjtën mendim, si këta babë birë i moshuar, edhe që të ndihmonin të jepshin edhe ato sadopak kontributin e tyre për proteksione civile, që ato që kishin më afër. Po tragjikisht edhe nga ngushëllimet e presidentit Luka Xhaja,
i Venetos, është një tragjedi e madhe, sepse nga një familje, të ikin babe birë, sepse donin edhe ato që të ndihmonin njerëzit në nevojë, ndihmonin protekcionet civile, gjithta që ishin mobilizuar Vigjili del Fuoco për të ardhur në ndihmë të njerëzve në nevojë. Si tash është tragjedi dhe sidomos besoj pas këtij rasti edhe ku ka humbje njeriu, ku ka humbje jete është shumë e vërtet Luan. Edhe presidenti po e ndjek me dencë, domethënë në çdo orë, del në raseja stampa, i themin në televizionet e Venetos, e thot kujdes, keni kujdes sepse janë shumë gjërat, sepse nga shiu i madh, nga stuhit, nga gjërat, edhe mund të jenë edhe shumë ura lidhse, mund të kenë proceduar me dëmtime. Edhe mund të jetë shumë, prandaj bën thirrje shpesh edhe thot mos dilni, mos udhtoni, ndjeni vetëm për gjendje jashtëzakonshme familjare ose për të destinuar në spitale që keni nevojë. Vërtet një situatë e tmerrshme, sikur se theve pak më parë, kjo besoj ka shërbyer edhe për ekipet e shpëtimit dhe të emergjencës që të bëjnë thirrje akoma dhe më të shumta ndaj qytetarëve të cilët nuk duhet absolutisht të rrezikojnë jetën e tyre në situata të tilla, prandaj besoj ka ardhur edhe thirrja që qëndrojnë brenda banesave të tyre në mënyrë që të shmangin çdo lloj fatkeqësie të mundshme. Luan, besoj që këtë pjesë arritëm ta ezaurojmë për të kuptuar edhe se çfarë është duke ndodhur në Itali, në Francë dhe në Zvicër, kryesisht në zonën e veriut, në zonën e Alpeve, ku me sa duket stuhia e dëbores, por edhe e shiut ka sjell dëme të shumta, jo vetëm në bllokimin e qytetarëve, gjë që është e pazakon për shkak dhe të situatës, pra po flasim për prill, së shpejti, pra jemi në gjysmën e prillit, gjë që konsideroj që temperaturat duhet të ishin akoma edhe më të ngrohta, ndërkohë kemi edhe një situatë e cila ka sjell edhe 3 humbje jetesh, akoma dhe më tragjike situata. Luan, bashk do doja të ndalesha pak edhe tek votimi i diasporës, duke qenë se jenë ndër aktivistët i cili shpesh herë ngre zërin sa i përket edhe përfshirjes së emigrantëve në Shqipëri, duke qenë se besoj pjesën e parë e zauruam së bashku, besoj e ke ndjekur edhe që shumë emigrantëve të cilët janë regjistruar që më përpara në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të votuar në Shqipëri, tashmë zyrtarisht u ka ardhur edhe zarfi i shumë pritur që shumë prej tyre kanë ndarë fotografi në rrjetet sociale dhe disa tashmë kanë ardhur edhe në Shqipëri. Edhe ne kemi ndjekim me shumë përkushtim, sepse kemi kërkuar me çdo mos, por në përgëzimi madh është që e dhanë të drejtën e votës, e kemi thënë gjithmonë. E para është edhe tjetër që destinacioni busta e parë, ekspedicioni DHL ka mbërritur në Gjermani, në një familje shqiptare me origjinë nga Burqiza, më duket, se nuk gaboj. Edhe po e hapshin, edhe po e shifshin, vetëm do të kenë kujdes. Vota është e fshehur. Vota nuk duhet asnjëherë të reklamohet në televizion, sepse bën një gjë shumë të keqe për njerëzit që duan të votojnë. Edhe ti si model nuk mund duhet të dalësh në Facebook, në rrjetet sociale, edhe t'i vësh shenjën atje ku ti ke dëshirën. Sepse i bën një marrëzi. Vota si ta mësh e fshet, edhe duhet ta dish vetëm ti ke votuar. Nëse ke marrëdhënie tjera, mos ne që do ta shohësh sepse unë jam Luani ose unë jam Greta, edhe unë e bëj tek kështu sepse kështu e mendoj, është e jashtëligjshme. Ligji shqiptar e parandalon, e ligji i çdo shteti evropian ku unë kam vizituar, është e jashtëligjshme të votosh në rrjetet sociale, t'i vosh kujdo partije që ti